Ekzekutimet e shqiptarëve në Ekuador janë shtuar së tepërmi. Ergys Dashi nga Durrësi nuk është i pari shqiptar. Përpara tij ka qenë Adriatik Tresa. 45-vjeçari Tresa nga Tirana ka pasur një të shkuar kriminale dhe autorët sipas hetimeve dyshohet se janë mafiozë që kërkojnë kontrollin mbi territoret e kokainës. Ndonë se jetonte në një vilë dhe kishte roje, Adriatik Tresa u ekzekutua në mënyrë mafioze pasi jo pak por plot 7 persona u futën në shtëpinë e tij të maskuar si policë me pretendimin se kishin urdhër kontrolli nga gjykata. Më parë në këtë shtet janë vrarë edhe shqiptarë të tjerë, për të cilët thuhet se kanë qenë të implikuar në trafikun e drogës, kryesisht të kokainës. Origjina e saj niste nga Ekuadori dhe përfundonte në disa vende të Evropës. Në vitin 2017 u vra Ilir Hidri nga Vlora, një vit më vonë u ekzekutua Adriatik Lagji nga Borshi dhe Fadil Kaçaniq. Po në vitin 2018, një tjetër shqiptar që lëviste me makinë të blinduar, ju bë atentat në qytetin Guayaquil. Në këtë shtet, ku lufta mes bandave të drogës duket se është e hapur prej vitesh, dhe atje mbeti i plagosur edhe Remzi Azemi, gjithashtu i dyshuar si trafikant droge. Policia ekuadoriane në një raport të fundit vlerëson se që nga viti 2014 deri tani, janë arrestuar 24 trafikant Ballkanas të kokainës, kryesisht shqiptar dhe malazez, ndërsa 5 të tjerë tashmë janë vrarë. Në dekadën e fundit, trafikantët shqiptar, malazez, rus dhe spanjol të drogës po operojnë së bashku si një kompani holding, e cila nënkontrakton shërbimet e bandave lokale për sigurimin e mbrojtjes, logjistikës, magazinimit, transportit të drogës dhe kur ju duhen vrasje me porosi. Si pas raportit, në 4 vitet e fundit, në Ekuador kanë hyrë 721 shqiptar dhe 192 malazez. Vlerësohet se ata vijnë në këtë shtet për t'i shërbyer kontrabandës së drogës. Në vitin 2021, policia e Ekuadorit sekuestroi 210 tonë drogë, nga të cilat 173 ishin kokainë, 45 tonë më shumë se një vit më parë. Udhëheqësit e grupeve kriminale i drejtojnë operacionet edhe nga burgu. Evropa është tregu më i rëndësishëm i kokainës në botë, ku çmimi për një kilogram varion nga 55.000 deri në 80.000 dollar, ndërsa në Shtetet e Bashkuara kushton vetëm gjysmën e çmimit. Tregjet kryesore drejt të cilave shkojnë kontenierët me tonelata kokaine të fshehur në ngarkesat me banane janë Holanda, Belgjika, Shqipëria, Greqia dhe Spanja.